Autostrada Prishtin-Mitrovic nuk i ka gëzuar banorët e fshatit Bajsk të Vushtres. Kjo pasi segmenti i ri Gojbul-Smerkonic, sipas banorëve, u ka bllokuar disa rrugë të fshatit, duke u pamundsuar kështu edhe punën e të mbjellave. Si shkak i saj, hoqën edhe ansorët e rrugëve për të krijuar dalje në prona private në mënyrë që të punojnë tokat e tyre. Këtë rrugë, mas pari ne kam vyllë mua personal, se kom një këtere e gjysë tokë punushme. Qak toka o kom përperime, jo për dreth. E kom shu për veti mas pari për me hiu në tokët. E poshtë o kom e blokume dhe këtu naltë. Edhe e kom hik, e kom shu për nevojat mija, e tash përshfrëzojnë tërë i bo zhjidhe dhe do për me dalë në tonë. Fshatarët po duhet tash apëshe për nevojat, duhet a me shfrëzur rrugë për me shku mi e qitë pleh, mi punuarat. Atje rrugë s'ka, ka, s'ka, ka, duhet me shfrëzur dhe s'ton, këtë pisën kënina, si që po shifet edhe rëzikë. Disa prej tyre u shpërngullën nga ky vend si shkak i rrugës, derisa thonë se komuna e la pas dore fshatin. Kjo rrugë ka qenë neglizhencë çdo herë, çdo pushtet që ka ardhur dhe pas lufte dhe para lufte. Mas lufte është asfaltu, kur ka qenë dhe kja gjysha rrugës për jasë onën e kundërt, kurse këto nuk e kanë vazhdu dhe kanë betë qysh për shqijet. Gjë kjo lasë 90% janë shpërngullë, për shkaj saj rrugës e për me shku, saj rrugës mbra për qemë onën e kundërt, ka tunë dhe i bo disa kilometra për me mujtë me mërinë qytetë. Mirë po, kryetari komunës Vushtres, Ferit Idrizi, thotë se kyqja në autostradë është investim shumë i madhë, derisa tregon për investimet e para në atë fshat. Në fshatin Bajsk, synojmë investimet duke unisur nga parku industrial, pasaj rrugica kanalizime. Kyqja në autostradë ka kosto shumë të lartë, por si do qoftë, tani janë zgjedhur kryesitë e fshatrave të cilët i ftojtë që të dërgojnë kërkesën për shqetësimin që kanë lidhur me rrugën, cilën ne do e fusim dhe do shqyrtojmë dhe e fusim në planifikimin e buxhetit për ta kryer. Janë disa hektarë të cilët punohen çdo vit nga banorët e këtij fshati, por që vitet e fundit, si shkak i autostradës, thonë se një gjë e tillë u është bërë pothuajse e pamundur.